Dita e premte, ose e xhumaja, si që njihet në gjuhën e popullit, është dita më e rëndësishme e javës për të gjithë muslimanët pa përjashtim. Dhe në bazë të rregullave të fesë islame, ajo është e urdhëruar nga vetë Zoti në librin e tij të shenjtë Kur'anin, Fisnik. Madje, një nga krerët e këtij libri të shuar është titulluar me këtë emër, pra sureja Xhuma, kreu i 62 i Kur'anit Fisnik. Në këtë sure ose kre jepen këshilla të rëndësishme për të gjithë ata që e besojnë Zotin e madhëruar. O ju që besuat, kur bëhet thirrja për namaz, ditën e Xhumas, esni shpejt për aty ku përmendet Allahu. Dëgjojeni hutben, faleni namazin. Elini shit blerjen, kjo është shumë më e dobishme për ju nëse jeni që e dini. Ky pra ishte vargu i 9 i surës Xhuma, që tregon se falja e së premtes është e detyrueshme për të gjithë ata që besojnë Zotin dhe dëshirojnë që me vullnetin e tyre të lirë të zbatojnë rregullat e vendosura prej tij. Ndërsa për vlerën e rëndësishme të kësaj dite, ka folur edhe i dërguari i Zotit Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, dhe shokët e tij na kanë përcjellur se ai ka folur shumë herë për këtë ngjarje, duke treguar rëndësinë e kësaj dite. Njëra prej këtyre fjalëve është edhe kjo që po ju a transmetojmë. Më kryesorja e të gjitha ditëve, prijesja e ditëve, është dita e Xhuma. Ajo është dita më e madhe tek Allahu. Ajo është më e nderuar tek Allahu se sa dita e fitrit apo dita e kurbanit. Sipas këtij shpjegimi që na jep profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, kjo ditë është më e rëndësishme se sa falja e bajramit të Ramazanit dhe e bajramit të kurbanit. Që këto dy evenimente do të kemi rastin t'i shpjegojmë edhe më tej. Për këtë, besimtari në këtë ditë duhet të përgatitet shpirtërisht dhe fizikisht. Ai përgatitet fizikisht duke u pastruar. Është e pëlqyeshme që çdo kush, burr apo grua, i ri apo i moshuar, udhëtar apo vendas, i cili dëshiron të marrë pjesë në namazin e Xhumas apo edhe në ndonjë takim me njerëz, të pastrohet dhe të veshë rrobat më të mira. Personi që shkon në xhami ditën e Xhuma duhet të bëjë banjë, të lahet i gjithë, të veshë rrobat më të mira, të lyhet me parfum dhe të lajë dhëmbët. Kështu ai ose ajo përgatitet sikur do të shkojë në ndonjë festë apo dasëm. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë: çdo musliman duhet të marrë gusul ditën e Xhuma dhe të veshë rrobat më të mira dhe nëse ka parfum, ai duhet ta përdor atë. Po ashtu ai ka thënë: nuk do të ishte e vështirë për një njeri nëse do të blinte dy veshje për ditën e Xhuma në vend që të përdorte rrobat e tij të punës. Është e pëlqyeshme që një person të shkojë herët në namazin e Xhumas, nëse nuk është i zënë me punë atë ditë. Por nëse është i zënë, ai mundet që të shkojë në punë dhe pasi ka kryer punët më të domosdoshme që ia lyp ajo punë, më pas ai largohet dhe i drejtohet xhamis, ku do të shkojë për t'u falur. Besimtari pasi hyn në xhami më përpara se të thirret ezani i parë i Xhumas, sepse ditën e Xhuma ndryshe nga të gjithë ditët e tjera në drek, ezani këndohet dy herë, duke nënvizuar kështu më tej rëndësinë e madhe të kësaj dite. Kështu, ai mund të falet në mënyrë vullnetare dhe më pas të ulet e të dëgjoj ligjëruesin dhe fjalën e tij. Më pas, pasi thirret ezani çohet përsëri, kryen faljen e quajtur synet, dhe më pas thirret ezani i dytë, dhe pasi thirrësi i ezanit muezini e ka mbaruar atë, imami i xhamis hipën në mimber dhe fillon mbajtjen e hutbes ose predikimit, i cili është në formën e këshillës për të gjithë besimtarët pa përjashtim. Ligjërata e imamit fillon me lavdërimin e Zotit të gjithësisë dhe dëshminë se ai është i vetëm dhe i pashoqë. Dhe kjo ligjërat nis në shembullin se si ka vepruar Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, që ka kënduar disa ajete të posaçme nga Kurani Fisnik, si dhe ka recituar fjalën e dëshmisë. Pra, dëshmoj se Zoti është një dhe dëshmoj se Muhamedi është i dërguar i tij. Pasi ka bërë këtë hyrje, imami fillon e këshillon muslimanët duke u atërhequr vërejtjen për problemet më të rëndësishme që e shqetësojnë bashkësinë. Ligjërata e Xhumas ndahet në dy pjesë dhe mbyllja e saj është në formën e lutjes, ku imami lutet për të mirën e muslimanëve, bashkësisë dhe të gjithë popullit të atij vendi. Nëse do ta merrnim më konkretisht, për të mirën e gjithë popullit të Tiranës, për shembull, që të lulëzojë e të begatohet me mëshirën e Zotit të gjithësisë. Gjatë gjithë kësaj kohë, besimtarët janë të detyruar që në heshtje, pa bërë komente dhe pa folur as pak, ta ndjekin këshillën e imamit me vëmendjen më të madhe.
Pas imami e ka mbaruar këshillën e ti, i jep shenjë muezinit të thërasi i kametin, që është i ngjashëm ezanin dhe kështu nis falja e detyrueshme e xhumas. Xhumaja ka dy rekate dhe imami e kryen faljen duke kënduar me zë ajetet e bukura kuranore. Një nga veprimet e vëra që mund të bëjë muslimani gjatë gjithë kësaj dite me të vërtetë të shenjtë, është që të lutet dhe të lavdëroj profetin Muhammed. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, që është krijesa njerëzore më e lartë në të gjithë historinë e botës, qysh nga fillimi i saj e deri në ditët e fundit. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, na ka porositur duke na thënë: "Lutuni për mua gjatë ditës dhe natës së Xhuma." I dërguari i Allahut është prijesi i njerëzimit dhe dita e Xhuma është dita më e mirë e javës. Lutja për profetin gjatë asaj dite është një mirësi që i takon atij dhe askujt tjetër. Kjo vepër gjithashtu përmban një urtësi tjetër brenda saj, që është se çdo e mirë që i ka ardhur muslimanëve në këtë jetë dhe do t'i vijë në jetën tjetër, ka ardhur nëpërmjet tij. Zoti i lartësuar i ka mbledhur të mirat e kësaj bote dhe të botës tjetër për muslimanët dhe nderi e suksesi më i madh do t'u jepet atyre në ditën e Xhuma. Në atë ditë atyre do t'u jepen shtëpitë dhe pallatet e tyre në parajsë, dhe ajo është dita kur do t'u jepet më shumë kur të hyjnë në xhenet. Ajo është një ditë feste për ta në këtë botë. Ajo është gjithashtu dita në të cilën Allahu i lartësuar i plotëson nevojat e tyre dhe u përgjigjet lutjeve të tyre dhe kërkesave të kësaj bote. Ata janë të vetëdijshëm për të gjitha këto dhe kanë mundësi të përfitojnë ato në sajt të profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, dhe nëpërmjet tij ata u pajisen me mësime të tilla. Kështu që në shenjë mirënjohje dhe vlerësimi për këto të mira që na janë dhënë, ne duhet të falim shumë namaze për të gjatë ditës dhe natës së Xhuma. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Çka ka në qiell dhe çka ka në tokë, madhëron Allahun, sunduesin të pastërin nga çdo e met, të fuqishmin e të urtin. Ai është që arabëve të pashkolluar u dërgoi pejgamberi nga mesi tyre, që t'ju lexoj ajetet e tij. Ti pastroj ata, t'u amësoj librin dhe shëriatin, edhe pse më parë ata ishin në një humbje të dukshme. U dërgoj edhe të tjerëve që nuk i arritën ata. Ai është nga dhënjuesi i urti. Kjo është mirësia e Allahut që ja jep atij që do, e Allahu është i Zoti i dhuntisë së përsosur. Shembulli atyre që janë detyruar me Teuratë dhe nuk e zbatojnë atë, është si shembulli ndonjë gomari që mbart libra. Shembulli keq është shembull i popullit që përgënjeshtroi ajetet e Allahut. E Allahu nuk udhëzon në rrugë të drejtë popullin jo besimtar. Thuaj, o ju që i përmbaheni jehudizmit, nëse pretendoni se jeni më të afërmit të Allahut e jo njerëzit e tjerë, atëherë kërkoni vdekjen, po qëse jeni të sinqertë në atë që thoni. Po, ata nuk e dëshirojnë kurrë atë, për shkak të asaj që e punuan me duart e veta, e Allahu e di shumë mirë se kush janë mizorët. Thuaj, s'ka dyshim se vdekja për së cilës po ikni ka për t'ju zënë, e mandej do të sillni tek ai që e di të padukshmen dhe të dukshmen, dhe atëherë ai do t'ju njoftojë me atë që e keni punuar. O ju që besuat, kur bëhet thirrja për namaz ditën e Xhumas, ecni shpejt për aty ku përmendet Allahu. Dëgjojeni hutben, falni namazin, e lini shitblerin. Kjo është shumë e dobishme për ju nëse jeni që e dini. E kur të kryet namazi, atëherë shpërndahuni në tokë dhe kërkoni begatitë e Allahut, por edhe përmendeni shpesh herë Allahun, ashtu që të gjeni shpëtim. Po, ata, kur shohin ndonjë tregti ose ndonjë ahengmësyen atje, kurse ty të lënë në këmbë, thuaj, ajo që është tek Allahu është shumë më e mirë se dëfrimi dhe tregtia e Allahu është furnizuesi më i mirë. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut të madh të duruarit. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut, Zotit të Arshit të Madh. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut, Zotit të qiejve, Zotit të tokës, Zotit të Arshit të Madh. O mbikëqyrës i përhershëm dhe i përjetshëm. Me emrin e Allahut përveç të cilit askush asgjë, as në tokë, as në qiell nuk mundet të bëjë keq. Ai është dëgjuesi dhe gjithdijesi. O Allah, ti e di të fshehtën dhe gjithçka që dëshmojnë zemrat tona. Ti je krijuesi i qejve dhe i tokës, ti je Zoti i gjithçkaje, ti je sunduesi i gjithçkaje. O Allah,
Vetëm ty të takon falenderimi, ti e Zoti i shtatë qiejve dhe Zoti i arshit të madh. Ti e Zoti ynë dhe i Zoti i grimcës më të vogël, ti zbritë Teuratin, Ungjillin dhe Kuranin. Bështetem në mbrojtjen tënde nga keqja e çdo keqbërësi. Ti je i pari e nuk ka tjetër përpara teje. Ti je i fundit e nuk ka tjetër pas teje. Ti je më i lartë e nuk ka tjetër mbi ty. Ti je më pranë njerëzve se gjithçka tjetër. O Allah, vetëm ty të takon falënderimi. Ti je drita e qejve, e tokës dhe çfarë ka në to. O Allah, vetëm ty të takon falënderimi. Ti kujdesesh për qejt, për tokën e për çfarë ka në to. O Allah, unë të lutem ty, sepse dëshmoj se ti je Allahu e nuk ka zot tjetër përveç teje. Ti je një, të gjithë kanë nevojë për ty, e ti nuk ke nevojë për asnjë asgjë. As nuk e lindur kënd, as nuk je i lindur. Askush e asgjë nuk është si ti. O ti që i kthen zemrat e njerëzve si të duash, ty të falenderojmë.